Alketa sonte sërisht në ekranet italiane. Prezantuesi Alketa Veciu javën që shkoi ishte ndër më të përmendurat për shkak të paraqitjes në festivalin italian të këngës Sanremo. Nga ajo skenë dolën shumë komente, kritika dhe komplimente, të cilat i sqaroi vetë Veciu mbrëmjen në paraqitjen e parë dhe të vetme në intervistë për mediat shqiptare pas festivalit. Mirpo, sot ajo sërisht është nisur drejt Italisë, ku do të jetë ftuar në televizionin Rai për të dhënë një intervistë në emisionin Porta a Porta. Ky emision do të transmetohet sonte prej orës 23.